i bën më një keq edhe thjesht ndikon drejt për drejtë në zhvillimin e personaliteteve tyre në tarmën. Po, me që edhe jemi në minutat e fundit të emisionit dhe u ndalëm tek divorci, kisha dash e di që po dal pak prej temës së natalitetit, por kjo është shumë e rëndësishme dhe ka një lidhje shumë të fuqishme edhe me atë se çfarë folëm më herët, rritja dhe zhvillimi, mirëqenia një fëmije që edhe ai kur tritet të mendoj një planifikim familjar, një familje të shnosh, ta shef familjen si institucionin më të shnosh, ta themi, se më varet edhe nga përjetimet e fëmijërisë të hershme në mënyrën se si të do ta zhvilloj jetën e ti. A mendon që këto divorcet e shumta që i përmende, apo krahas divorceve ka në Kosovë shumë familje, këto e di edhe si informacion nga qendrat për punë sociale që e i rrin hatri fëmijëve bukfalisht edhe krijojnë një familje jo të shnosh, rrisin fëmijë ta themi pa dashuri, jo të fëmijëve po dashuri prindërore. A mendon që edhe kjo mënyra se si rriten gjenerata të shumta ndikon që ta shohin familjen si jo shumë të nevojshme, krijimin e familjes si jo shumë të nevojshëm dhe të ndikoj të kjo pjesë e natalitetit? Sara, studimet e tregojnë që më i preferueshëm është divorci. Se sa një jetes e qiftit jo e shëndeshme. Do të thotë, ku ka prezencë dhunës të ofendimeve, ku ka jetes pa dashni, ku ka elementet saj natyre. Me gjitha të, duke marë parasysh që numri madhe divorceve është në rritje, të më thonë, ka numër shumë madhe divorceve, konsideroj që edhe arsyet e divorceve mo nuk janë aq objektive sa kanë qenë dikur. Për që unë ju kësha rikëthy asaj ati faktorit, ati elementit që divorcet duhet me ndodhë kur është domosdoshme, por jo për gjona banale dhe jo për gjona të parësyshme dhe jo për gjona tranzitore e emocionale e impulsive që mundën me sulmu qiftin. Për shkak se kretë të gjona jënë të rekuperushme, regulohen, familja ruhet edhe përmirësohen gjonat. Po në qofë se divorcin është zgjidhja e parë dhe merret me një lehtësi të jashtëzakonshme, konsideroj që është shumë shqetësuese dhe duhet me... Për çfarë thash, është një proces që duhet më mirë kontrolu për e ofruar shërbime sociale dhe familare që thjesht me i marë shërbimet adekuate çifti, me i marë këshillat adekuate që mos me marë hapat shpejt edhe pa përshtatshëm. Besë ju jeni edhe psikolog, punoni edhe me palë, keni raste edhe kur trajtoni edhe çifte edhe pak a shumë jeni në rrjedha të asaj se arsyet shpesh mund t'jenë jo të arsyshme për me që u diri të prisha një familjes. Po t'a bëjë një pytje shumë në anën e qytetarit që besoj që do t'a kishte bërë gjdo kush që do t'kishte mundësi momentalisht. A hargjohet dashuria? A pse një martes pa arsyet të mdha mund t'merë fond? Unë mendoj që dashuria duhet me u investun të dhe me i dhanë mundësi për mu rigeneru asaj. Që nuk kupton respekti. Po, duhet me investu, duhet me kalu ko, duhet me përkra tjetërën, duhet me respektu tjetërën, duhet me kanë empatik për nevojat e tjetërën. Qëto vlera nuk duhet me ushu, edhe duhet me promovu vazhdimisht për me majtë edhe me rujtë qëtë strukturë shëqërisë. Për ndryshe, jena para një rreziku potencial, jena para një rreziku potencial. Ndërsa thaj, për këtë rastë cilat vinë, përshkak se onë në jam ofruar shërbime sociale dhe familare, egoizmi është njëri për faktorve që ndikon emancipimi artificial i dy gjinive. Sepse një emancipimi mirë fillt, mendoj që e shton kujdesin dhe i familjës, e rritë vigilencën dhe i rezikut potencial që i murë mja shaktu fëmive. Mirë, po një farë emancipimi artificial është taj që e ka ullë shumë progën e tolerancës, e ka rritë egoizmin dhe individualitetin, edhe krejt kjo qënë, do me thonë, drejt në divorce më të leta. Kur punohet me qift kryesisht, edhe si pas studimeve që ledzova, qiftet që mund të rikthejnë martesën, pëse kanë qenë të dashuruar, kanë qenë të lumëtur, rishtazi kanë pasur problemet të fundit dhe i kanë marë si të parat për një ndarje. Si pas studimet thuet që kur punohet nga psikologët, qiftet rikthejnë edhe me fëqishëm e gjenat, sepse gjithmonë konsiderohet që mos komunikimi është ajë qefësi që po ndonë. Realisht po, është detyre psikologëve apo sociologëve, e ofruar shërbime sociale familare është që me i bo kushen qiftet për dinamikat e jetës, për ngarkesat që i ka qifti, me i bo kushen të ta për
problemet apo për faktorët e jashtëm cilët ata nuk janë të i pa, për shkak se janë futën brenda problemit. Edhe krejt kjo i bën ata me reflektu edhe me po një perspektiv tjetër për familjen, i bën ata për me respektu kohën e kalume, i bën ata për me ia dhënë një mundësi të ri lidhjes edhe për me investu në lidhje që mos me ardhit të qaj vendim qaj thjesht, për shkak se është i letë me ardhit të qaj vendim, po është i kushtushme emocionalisht, është i kushtushme psikologjikisht, është i kushtushme në gjitha fushat e jetës, do me thonë, mandej në kalumen edhe stigma ka qenë shumë e nalt ta zonë të divorcet. Me kalimin e kohës ka ra nivelli stigmes. Disa stigma cilat i kanë bërë mirë familjes, në ashtë arzash, mirujt si vlerat, që është njësë mirë po. Disa. Disa, po jo të gjitha. Jo të gjitha, jo, sepse disa kanë qenë edhe, po e theme një fjallë bulizuse, sepse kanë kufizu jetën përshka e këtë kornizave që të janë vendosur. Po e thëmë në atë kontekstin pozitiv. Absolutisht, disa pozitiv. Në atë kontekstin pozitiv, dhe disa për ty në të zonë marja, ka qenë një listigme të na, po me kalimin e kohës ka shku të utrej, të humbe, dhe kësaj ja kemi pasherën, për jashojnë pasojat. Mendoj që ka pak marrë në abonë mirë krejtëve. Edhe kjo është modernizimit kontekst, e plumë, ta theme. Po, që kjo është emancipimi artificial të për në majrë. Po, një e mirë e divorceve të pakten që të mundohemi të gjejmë një anë të mirë në vendin tonë që pëndohemi me gjithë se është numër jo shumë i knaqëm, është që qiftet pëmbajnë raport shoshnor dhe pëmbajnë kontakt. Në të kundërten, qiftet që nuk mbajnë kontakt shoshnor dhe raport mitësor, hajnate, fëmijët e këtyre dhe fëmijët e këtyre rriten këta më shënosh se këta psikologjikisht edhe nga ona sociale. Po, normal. Të me thonë, deshëm zeshëm, qysh për ngjizjes të një deri në moshën 18-vjeçare ku ajt pjeket plotësisht për jetën, gjendja emocionale e prindërve të fëmijëve ndikon jashtëzakonisht në fillimin e tyre, gjendja emocionale e tyre, kënaqësinë për jetën që ata e kanë edhe mënyrën apo stilin e jetesës që ata kanë mbizhjellë për me jetu edhe për me funksionu. Prindrit 99% raste janë modelet e para të fëmijëve. Që ata i marrin për me u zhvillu edhe për me viju tutje. Sofse në fazat e para, në hapat e para, marrin modelet këqia, rreziku është jashtë akonisht i nalë që. Rritemi me atë rritëm, me atë rrezik. Ja transmetojmë atë kulturë. Bez, sonë duke shpresu që të paktën edhe institucionet të ndëgjojnë këtë parashikimin edhe gjithë algoritmin që bëm për me statistikave gjithmonë që kemi zyrtare, jo të cilat i kemi marrë vetëm për mes. Këto të dhëna janë zyrtare të publikuara dhe nga parashikimet e atyre të dhënave nuk kemi në rrugë të mirë për të mbajtur këtë 1 milionshin që karakterizojnë. Prapë se prapë, unë shpresoj që edhe gjendja ekonomike, por edhe gjendje tjera sociale që i përmende si faktor general, të ndryshojnë dhe pse jo të kemi një shoqëri që karakterizohemi nga rinia, nga fëmijët, si që jemi mësuar çdo herë.